Nuk e prisja këtë prej teje, për zotin, them Në rrugë shtëpia se ma maja ka. Në rrugë shtëpia nuk e prisja vetë, kam pas ditë për çun tamam o vllai, për zotin. Çuna me. Me dalë të çun. Ti pshorr në kokë. Le më lojë, ro bisha se je je degjeneru si njeri, e shef se si kthe përgjigje. Po le se më hangër intrigën për momentin, si kam futur tege borë në atë shefë. Po çfarë intrigë më burg? Ja, o bë Si e ka emrin ajo shoqja jote, o Klea? Si e ka emrin ajo shoqja jote? O vlla, po le që flasin këta më o vlla, këta flasin. Nxirre atë Klea, dashën e shoqës. Nxirre. Nxirre atë gocën. Jo, jo, më se nxirr këto o vlla, se më fut në burg mua, në shok. Të më fut në burg nanë e motrës, se e kam dal e kam daluar nga prokuroria vlla. Nuk kam më sillë. Do na i ruash karin, ti çfarë do na bësh asi që karin do na ruash, ti të po kërcënon. Po e kam dalu, e kam dalu me unë me fol më të qifsha robt e prostitutave në varr. Po ti je prostitut, bëj prostituta më e madhe që i qit lekë. Çfarë rëpë me të pasë të ta ta qi kurvën të shky me gishtë. Hajde ma karin, çik, hajde, hajde ma karin, çik, legen mundi. Pu! I, o Xheso të ka degjeneru vaj, për zotin, të ka degjeneru fare. Seriozisht të ba kot sa rrorë të shpis. Ha, a kishte marrë më? I, i, doli e dashura, me rëfshi, doli eksi, nana e motër. Ama, Ama, eksi. Vjell, X mban me vjell, nana, X s'mund shafik. Shit ku e ke eksin? e? Gjatë me mut më jo me ta. X, ma bu që këta meshkuj së më qirë. Doli eksi, e. No, tjera, po i për këtu si shiva racën, së mbat me vjell. Atë pjellë u bane ti një zorra xhiba e bonit atje që mbledh ato 500 lekë për kafe për na. Doli eksi, o çuna, eksi, eksi. Po ik mar lege se të njoh shumë mirë kush je ti o Gjesa mos bo si ato varikarsat. Kam menu për djalë mirë, jo për djalë kurë. Te gent. Rot, a njifeni o ti, o goce, o çuno, më fal. A një, më fal, a njifen ata të dyja jo rot? Po si s'njifen, Po më njifemi, njifemi. Po pse se pranon më Xheso që ka, o Xhemso, shiro që ka. Është dy qirë, prandaj. Pse se pranon që ke qenë lidh me atë? A ke ndonjë fakt o goce? Ore, një sekond, një sekond, a, da, o, Kozaka, do me Goce, goce, më fal. O goce, a ke ndonjë fakt edhe të lutem për këtë që ke qenë që ka qenë i dashur jote? Do ja nxjerr unë së shpejti gjitha faktet këtij, do ja bëj. O, gozi. Po. O James Bond, o mreti i venit. Je i vetmi që më ke që s'më ke lënë baltë atë ditë, më vdek. Me mu flasin një herë, me mu, me mu flasin një herë, o vlla dhe krenohen. Tek herë, ja jap shansin, edhe shansin e kanë marrë për tjetër kujna. O da, jo. po tani po e ke pas, një minutë, po e ke pas dashur, bishe pranohe. Jo, mor, jo, ore, ku e njoh të si njoh Si se njoh ajo thot, po mi më thirre herë, thirre atë gocën o ti Klea, një minutë, mos fol ti. Thirre herë, flas. Do të të live vetë dhe fute këtu. Po, hajde këtu, hajde këtu, dil pak ti o Xheso në të shtëpisë. Futen live të vetër, hajde ajo në i çap bukë shtur. Futu. Të katër na fut, të katër, po, ta njoh. Hajde, hajde, unë këtë punë kam, unë gazetar jam, nuk ma kari mu ça bëni ju, a shiheni a bëni, ku të së rrë kari njështë, unë jam gazetar. Ku ma kari mu ça bëni ju, kokat hangshi. Hajde. Po çuna na bani fjela e ke ti pshor në kokë ti. Po.